Dhe ka qenë shumë interesant ky fakt, pak përflitet, ndoshta edhe nëpër media dhe për opinionin publik, që to kanë qenë doktrine të konsoliduara, pra nuk kemi përballë një realiteti, ndoshta për masën që nuk është se ka shumë informacion, por nuk kemi përpara një realiteti të ri, doja të thoja. Do të thënë Izraeli ka qenë i përgatitur? Patjetër, Izraeli ka doktrinë luftën parandaluse dhe në momentin që goditet, ai reagon, kundër reagon me të gjithë kapacitetin e tij dhe tashmë është një fakt që ushtria e Izraelit dhe kapacitetet e tij, qoftë ushtarake, qoftë inteligjente, janë nga më të fuqishmet dhe të konsoliduara në rajonin e lindjes. Por kanë kaluar 72 orë. Si ka mundësi që Izraeli ende nuk po kundërpërgjigjet pas asaj që ndodhi të hënën në Premje? Është një fakt shumë interesant. Sasia raketave që hollë qoftë në 14 prill, qoftë para disa ditësh mbi Izrael, nuk shkaktoi asnjë dëm për shkak të një sistemi të mbrojtjes antiraketore që Izraeli ka një nga më të modernët dhe më të kushtueshmi në botë, qoftë ai me rrezet shkurtra veprimi që është kupola e hekurt, apo qoftë ajo që quhet litari David, që është për rrezat e mesme dhe gjata, raketën e rrezet mesme dhe të gjata. Pra, një farë kuptimi, Izraeli nga kopikpamja është i mbrojtur. Ajo që e bën Izraelin të goditshëm dhe si tregoi rasti i fundit, ishte që më shumë shkaktoi një akt terrorist nga një individ, i cili atë ditë që ndodhi sulmi Izraelit mbi Libanin, reagoi me një akt individual vetbrasës dhe pati rreth 12 viktima në mesin të ushtarëve. Më shumë se sa 200 raketa të Iranit. Më shumë se sa 200 raketa të Iranit. Unë besoj kjo do të jetë sfida me cilën do të përballet Izraeli, po edhe perëndimi në qoftë se nuk do kemi një paqe në terma afatshkurtër, pasi reagimet individuale ose ato që quhen uqit e vetmuar, që sistemi që përdorin teoricienet të fushës sigurisë, të cilët mund të reagojnë me akte të cilat ishin shumë pranishme në Evropë, veçanërisht në periudhën mbas pranverës arabe nga 2015 deri në 2019. Dhe ky rrezik mund ta rikthej si thua strategjinë e sigurisë edhe të Evropës, po edhe të Bashkuarit të Amerikës, po edhe të rajonit lindjes mesme, një situatë të re për të parë këto që quhen rreziqe asimetrike që nuk vijnë nga shtetet, por mund vijnë nga organizata ose nga individ të caktuar.